Nuri! Nuri! Pra mirë se erdhe tu në të autobusin e Rilindjes, ku po ju urojmë bashkëudhëtim të mbar me ne, nëpërmjet kësaj risie që është transmetimi live rrugës. Do na e kopjojnë, po s'ka problem, ne këtë punë kemi. Ne prodho, ata kopjo, rëndësi ka të shkojmë përpara. Edhe të bëjmë të parën konferencë shtypi live në eci e sipër, me të veliu. Zoti Rama, përshëndetje. Cilit element do t'i jepni më shumë rëndësi gjatë fushatës elektorale? Në kuptim? Në kuptim vizual, teknologjia, gjitha bashkë. Tani, vizual ne jemi këta që jemi, nuk kemi çfarë bëjmë, kështu siç jemi. Ndërkohë që besoj se nga i pamja e shfrytëzimit të teknologjisë kemi arritur të vëmë dispozicion një arsenal jo të vogël. Besoj që kjo do të jetë deri në fund fushata e parë që ku teknologjia do të luajë një rol të konsiderueshëm, edhe pse jam i bindur që në të ardhmen kjo do të shkojë duke u zhvilluar gjithmonë më shumë. Ndërkohë që ne sot nisim në Durrës prezantimin e skuadrës son, qark për qark, dhe pas prezantimit skuadra fillon ballafaqimin derë më derë me çdo votues, me çdo familje, me çdo komunitet për të përçuar mesazhet tona, mesazhet e programit, mesazhet e shpresës dhe të besimit që Shqipëria pas 23 qershorit do të jetë një Shqipëri më e mirë. Zoti Rama, si ju duket udhëtimi me autobus? Domethënë, besoj është një kohë gjatë që ju nuk udhëtoni me autobus. Çfarë ju bën përshtypje në momentin që jeni bashkë me persona të tjerë të Rilindjes, por edhe me gazetarë? Domethënë, kush është përshtypja e parë që ju vën ndërmendjen këta rasti qytetarë? Unë do shpresoj shumë që ne të arrijmë që të kemi një transport të këtill për të gjithë qytetarët në të gjithë territorin e Shqipërisë dhe jo vetëm në linjat Shqipëria me jashtë, ku kushtet e transportit janë më të mira, dhe duke udhëtuar bashkë me ju, mendoj se është rasti për të thënë që ky është një nga objektivat që t'u japi mundësi të gjithëve të udhëtojnë në kushte si këto, pavarësisht se udhëtojnë në linja ndër shtetërore apo thjesht në linja ndërurbane brenda Shqipërisë. Nesër është dhe dita ndërkombëtare e sigurisë rrugore. A jemi sigur në fakt në pjesën e Tani mos na ndill në përplasje rrugës. Unë shpresoj shumë që nuk do jetë ky rasti, por me të dhënat e pasigurisë rrugore, çdo kush që merr sot rrugën me makinë është në një shkallë caktuar rreziku. Shifrat janë alarmante, kemi 4 herë më pak makina se në Europë dhe kemi 4 herë më shumë vdekje, plagosje, dëmtime se sa në Europë për 100.000 banor. Elia nga Toveklani. Nëse do ta shihnim të autobus të Rilindjes si skuadrën e Rilindjes, ekipin e deputetëve të Partisë Socialiste, me largimet e disa figurave të njohura që nuk do të jenë më pjesë e këtyre listave, mendon se ky autobus ecë më qetë tani? Unë në radh parë falenderoj për pyetjen sepse është rasti për ta përsëritur dhe nuk do lodhem asnjëherë së përsërituri që jam shumë mirënjohës dhe i falenderoj përsëri të gjithë ata që edhe pse nuk ka se si të jenë të lumtur që nuk u përfshin në skuadrën tonë, duke qenë më parë pjesë e skuadrës,
mbajtën një qëndrim dhe shprehen me fjalë qëndrimin më të shkëlqyer ndaj kësaj familje politike, duke përcaktuar se qëllimi mbetet po ai fitoria e Partisë Socialiste. Dhe po ashtu jam shumë mirënjohës dhe atyre që janë pjesë e skuadrës sonë, por pranuan pas një problem që të zbresin në vende të pasigurta të listës për të vazhduar të jenë pjesë e skuadrës. Nuk besoj se ka skuadrë në botë dhe skuadrët më profesioniste të botës ku lojtarët mos kenë dëshirë të jenë në fushë 100 minutën e parë apo ta presin me kënaqësi vendimin për të qëndruar në storin e rezervave. Në rast se mund bëj krahasim me sportin. Se në një farë mënyrë edhe kjo është një garë, është një kompeticion. Por ata që kanë sensin e përgatësisë skuadrës dhe ata që fjalët për skuadrën nuk i kanë të mira dhe mbështetëse dhe punën për skuadrën nuk e kanë të kushzuar nga vendi i tyre në skuadër, janë ata që bëjnë diferencën. Dhe këtë radhë të gjithë këta miq, kolegë kanë bërë diferencën, duke treguar me qëndrimin dhe fjalët e tyre një kulturë skuadre dhe një kulturë bashkëjetese që besoj e ka vetëm Partia Socialiste. Dhe në këtë aspekt unë ndjem mirë dhe sigurisht gjithë ne ndjemi dyfisht të motivuar që të fitojmë jo vetëm për ata që do të jenë nesër në parlament, por dhe për të gjithë tjerët që do të administrojnë fitoren, ku hynë edhe të gjithë ata deputet që sot nuk janë pjesë e skuadrës, por që janë kapacitete dhe burime njerëzore shumë të çmuara të Partisë Socialiste dhe shumë të vlefshme nesër në qeverisin e vendit. Zoti Rama, pse zgjodhët Vlorën për të kandiduar për herë të parë si deputet? Vazhdoj pa këtu? Po. Mi që në mesazhin tuaj në faqen tuaj të internetit shprehet mirënjohje pothuaj për gjithë ata që nuk janë më në lista, por dhe për gjithë ata që ka pranuar siç thoni ju të rinë në stolin e rezervave. Nuk pash të renditej as emri Ilir Gjonit dhe as emri i Arben Malajt. Ka reaguar ashpër ndaj vendimit kur mos qenë pjesë e listave, por në të vërtetë nuk ka vend dhe për ta për mirënjohje. Unë do të bëja një dallim shumë të qartë kush është në skuadër për vete dhe kush e do skuadrën për vete. Vjen një moment që tregon veten në raport me skuadrën dhe fatkeqësisht është një moment kur një investim i madh i bërë nga kjo skuadër, i bërë nga Partia Socialiste, i bërë nga kjo familje e madhe politike për dikë, jo vetëm që nuk kthehet mbrapsht me sensin e duhur të përkatësisë, po përkundrazi me një shkëputje dhe me një pozicionim që është as më shumë as më pak, po një pozicionim në terrenin e gabuar, për të bërë gjën e gabuar në funksion të një qëllimi të gabuar. Unë gjithsesi duhet të shpresoj se do ketë reflektim dhe nëse nuk ka reflektim, atëherë padyshim që mbetet e njëjta e vërtet. Çdo vot që kërkohet jashtë frontit të opozitës, jashtë koalicionit të Aleancës për Shqipërinë Europiane, është një vot që fatkeqësisht në emër të smajtës i shkon pushtetit, i shkon Saliut, i shkon jo ndryshimit, por kalbëzimit. Zoti Rama, pse zgjodhët të shkon të kandidonit për herë të parë si deputet në qarkun e Vlorës? Pse jo nuk zgjodhët që të kandidoni ndoshta në Tiranë, ashtu si rival juaj, si kundërshtar juaj, zoti Berisha në Tiranë? Unë thash kur e lajmërova këtë vendim që kandidimi
apo më saktë vendosja, se nuk bëhet fjalë për kandidimin. Me këtë sistem që kemi, bëhet fjalë për vendosje të emrit në Vlorë. Është në fakt vendosja e emrit në qytetin e pavarësisë, në qytetin nga nisi historia e shtetit shqiptar, në qytetin që nuk është njësoj si tjerët për shkak të historisë, dhe për këtë Vlora nuk është vetëm e vlonjatëve, po është edhe tiranësve dhe shkodranëve dhe e shqiptarëve në Kosovë, në Maqedoni, në Malzi dhe në diasporë kudo ku janë. Dhe nga ana tjetër është një gjest simbolik për të dhënë mesazhin se pas 100 vjetësh shtet dhe pas 100 vjetësh histori që nuk na ka çuar aty ku do të donim të ishim sot, 100 vjeçari tjetër duhet të fillojë ndryshe dhe do të fillojë ndryshe pas 23 qershorit. A keni një koment për listat e kundërshtarit tuaj? Për Vlorën, me që jemi në autobus. Kur do të nisi udhëtimi? Po të ishim në anije? Jo, kur do të nisi udhëtimi juaj i parë drejt Vlorës? Si do organizohet fushata atje? Dhe nga ana tjetër si përgjigjen e zërave, tepër kritik, sidomos nga mazhoranca, në lidhje me listën e kandidatëve që organizojnë për Vlorë, kryesisht për biznesmeni Koçokovi. Sigurisht që unë do të jem për shkak të detyrës i pranishëm në gjithë Shqipërinë, do të drejtoj gjithë skuadrën tonë nga Tropoja deri në Konispol, nga Durrësi deri në Korçë, qytet në qytet dhe fshat në fshat, por patjetër duke qenë se praktikisht jam deputet i Vlorës, do të jem i pranishëm, ndoshta më shumë se sa çdo të isha në një rast tjetër në qytetin e Vlorës për të folur me njerëzit atje, por dhe me të gjithë qytetarët dhe votuesit e qarkut të Vlorës, lidhur me domosdoshmërinë e një transformimi që ne duhet i bëjmë që në vizion, në program zhvillimi dhe në rrugën e zhvillimit të gjithë atij qarku dhe Bregdetit jonë në tërësi. Ndërkohë që për sa i përket kritikave, unë besoj se janë kritika që janë shumë stimuluese, sepse flasim për një shqetësim të madh që është krijuar në radhët e kundërshtarit lidhur me listën e Vlorës dhe nuk kam faj. Rezultatet do të tregojnë. Vini shprehur se antarët e kabinetit të ri që do të jenë të dalë në parlament do të japin drejt në mandat. Me për rregull edhe për ministrin e zgjedhësuar. Ne jemi duke punuar gjithë paketën se si do të bëhet ndarja e mandateve dhe normalisht unë besoj se kështu do të jetë, por duhet shohim deri në fund se si do të strukturohet, dhe pas parasysh që nuk do të jetë vetëm ky ndryshim. Do të bëjmë shumë ndryshime të një natyre të tillë për të forcuar shumë rolin e parlamentit, për të forcuar shumë raportet mes qeverisë dhe parlamentit, për të forcuar shumë etikën e qeverisjes dhe të çdo antari të qeverisë. Pra, po punojmë për një paketë tërë e cila do t'i bëhet, besoj, e ditur publikut para zgjedhjeve dhe atëherë do të themi qartësisht se si do të zhvillohet dhe ky proces. Po normalisht besoj që po. Simbolikën e nisjes fushatës në Durrës, kemi rilindjes prezantor.
që ka nisur tashmë personat që do të votojnë apo shqiptarët do të kenë mundësi të asaj kohe të njëjtë në programin tuaj, janë njohur ndërkohë, po nëse do prisnim për rritjen e atyre sistemeve që do të mos mbetet më i konsideruar sistemeve që janë kontrolli dhe balancimi i pushteteve, në lidhje me të gjitha këto, si mendon le të themi këto ndryshime, ju organizat për disa ndryshime të cilat i përkasin vendeve në parlament apo edhe në qeveri që do të jenë të ndara, ka shumë ndryshime të tjera. Nëse do prisni pak më konkretisht ndoshta për këto, është një rast i mirë ju keni mundësi të komunikoni me audiencën dhe të shpjegoni atyre, ndoshta edhe jo, pse jo tani. Ju thash që ne si ta fillojmë nga simbolika ju, në fakt ne e kemi çik si le të themi atavizëm të shkurës që kërkojmë simbolik në çdo gjë, po sot është 9 maj dita e Evropës edhe ne po shkojmë ta nisim prezantimin tek Porta e Evropës. Durrësi është Porta e Evropës. Porta e vjetër e Evropës për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Dhe ne sot do të jemi aty, pas prezantimit kemi edhe një ekspozit organizuar nga dëshmitari i veshit Fate Velaj, i cili është i paepur në përpjekjen për ta lidhur gjithmonë politikën me kulturën. Dhe pastaj, sigurisht në vijim, ditën në vijim, do kemi besoj mundësinë të flasim dhe për to që ju pyetet, por ajo që mund të them sot është që ne duam të japim një cilësi të re procesit qeverisës, një cilësi të re marrëdhënieve të qeverisë me publikun, të gjithë kabinetit dhe antarët e kabinetit me mediat, dhe sigurisht edhe një cilësi të re etike. Gjithë vijës sjelljes së qeverisë dhe të çdo antari të kabinetit nuk do bëjmë shpike, po punojmë mbi eksperienca mirënjohura ndërkombëtare dhe do të referohemi këtyre eksperiencave për të finalizuar një projekt që shqiptarët do ta kenë në dispozicion përpara zgjedhjeve. Dhe ata do ta dinë përpara zgjedhjeve se çfarë nënkuptojmë ne me ndarje mandatesh, si do të ndahen mandatet, si do të zhvillohet marrëdhënia mes të dyja pushteteve në këto kushte të reja kur ministrat nuk do të jenë më deputet, çfarë do të risish do të sjellim në raportet me parlamentin, çfarë fuqish të reja do të japim parlamentit, si do të ndërtojmë marrëdhënie me publikun në raport me të gjitha shpenzimet qeveritare, qoftë në pamjen e transparencës, qoftë në pamja e mënyrës se si do të ndodhin, se si do të bëhen shpenzimet, shkurt një kodi tër që do të jetë, besoj, një risi e madhe për Shqipërinë. Mirë është ndërkohë so far. Arë për gjithë e 24. A besoni se këto largime ose që nuk janë përfshirë në listat e Partisë Socialiste mund ta dëmtojnë në zgjedhjet e 23 qershorit? Kam parasysh jo vetëm zotin Malaj, por edhe zotin Nisaraj, zotin Deda, po ndalem shumë te qarku i Vlorës. Dhe një koment tuaj për sa i përket listës së Partisë Demokratike. Si jeni ndjerë kur keni parë 3 ish bashkëpunëtorët tuaj tashmë në listat e demokratëve? Para njerë më vjen keq t'ju korrigjoj sepse në emrat që përmendët përzihet si shton italian ka një fjalë shumë bukur, djalli me ujin e shenjtë. Ndërkohë që për sa i përket listës së Partisë Demokratike është një koktejl midis besnikëve qora dhe
tradhtarëve të gjitha kohërave. Është një listë spektakolare për nga shprehja e panikut në prag të humbjes pushtetit, si një përpjekje e të mbyturit për të kapur pas fjes barit. Kështu e shohun atë listë. Dhe është një listë e cila realisht në këndvështrimin tim përbuz elektoratin e Partisë Demokratike, përbuz ata cilët janë thirrur të votojnë dhe që me këtë listë trajtohen realisht si mish për top. Pa llogaritur pastaj faktin që vijnë mesazhet natyrës që mos na ngacmoni se aty na keni masi se treqeshori. Po kjo është pjesë tjetër e karnevaleve të politikës shqiptare. Që deri tani ka pasur që mbetjet konsiderueshme me radhë të ekstremale. Për sa i përket aleatëve, ju premtuat që nuk do të kishte në listat tuaja emrave të tyre, ndërkaq kemi zotin Brahu në listën e Tiranës, zotin Manu mos gaboj në listën e Vlorës. A ka qenë mbetje po themi nga aleatët tradicional si zoti Gjinushi ose zoti Mila? Nuk kam thënë dhe qëndroj dhe faktet tregojnë që do të ketë prezencë konsiderueshme, ndërkohë që simbolikisht kemi rënë dakord me Lëvizjen Socialiste për Integrim që një kandidat apo deputet të përfshihet në listën tonë si shprehje e vullnetit për të shkuar para së bashku dhe për të mos konsideruar të pa thyshëm kufirin mes nesh. Pra është një akt, një gest simbolik që nuk kanë për mbajtjen e vet asnjë lloj marrëveshje të natyrës që i ka dyndur listat e Partisë Demokratike me emigrantë. Ndërkohë që për sa i përket kryetarëve të partive kemi menduar dhe nuk kam bindje që në kushtet kur e gjithë e majta është e bashkuar dhe kur të gjitha forcat opozitare janë në një front më të madh se asnjëherë, do të ishte absolutisht e pakuptimit që të përfshiheshin kryetarët e partive për dy arsye. Arsyeja e parë sepse çdo parti duhet të luftojë me udhëheqësin e vet në krye në çdo vit frontit, dhe arsyeja e dytë sepse do duhet të bënim diferencime që do të ishin diskriminuese. Kemi parë një viktim të këtij diskriminimi, Nikol Lesin, po ndoshta ka edhe të tjerë forma banale që nuk ekzistojnë në demokracitë perëndimore dhe nuk ekzistojnë në një demokraci si ajo që të paktën ne kemi në mend dhe duam ndërtojmë. Atëherë dhe një pyetje zoti Rama, duket ty ditët e fundit një tendencë e theksuar e kryeministit Berisha për ta shndruar kandidimin e Koço Kokdhimës në një sulm ndaj listës Partisë Socialiste. Zotin Kokdhima, të lojtar skuadrës Rilindjes, do ta shikojmë më së shumti si një lojtar VIP në për studiot e televizionit, apo edhe ai do përveshë mëngët për të mbledhur vota në Vlorë? E vërteta është që sulmet e Saliut ndaj Butusit nga zërës Shehulli janë shumë të hershme dhe janë sulme që lidhen me domosdoshmërinë e makinerisë propagandistike të
Partisë Demokratike për të përbaltur çdo lloj kundërshtari në të gjitha fushat. Kemi parë edhe botues tjerë që janë përbaltur barbarisht. Nuk është i pari. Ndërkohë që s'ka pikë dyshimi se përfshirja e tij në skuadrën tonë lidhet me çka ai do të sjellë si vlerë shtuar, jo thjesht në debatin publik, por edhe në territor, duke shkuar të përfaqësoj pikërisht vendlinjen e tij, bregun e Shqipërisë dhe gjithë zonën poshtë bretetit jon, ku t'jeni sigurt që do përveshi mëngët si shtatë ju si gjithë tjerët për të mbledhur votat për ndryshimin e madh të 23 qershorit. Asnjë lloj korsie preferenciale, por të gjithë në rrugën e përbashkët me të njëjtat qëllime dhe me të njëjtat detyra. Sot Partia Socialiste ka denoncuar dy elementë shumë të rëndësishëm të procesit zgjedhor, siç janë listat dhe mungesa adresave për një numër shumë konsiderueshëm zgjedhësish. Gjithmonë nga mazhoranca jeni akuzuar se në prag të proceseve zgjedhore gjeni alibi për të justifikuar më pas humbjen. Në të vërtetë, si futet Partia Socialiste në këto zgjedhje duke patur një komision qendror të zgjedhjeve ku ju nuk keni përfaqësues të tuaj dhe me dy element kaq të rëndësishëm që ju që në fillim të këtij procesit i atakoni. Tani ju shikoni se sa qetë jemi ne dhe se sa as pak kohë konsumojmë duke u marrë me gropat që në fakt Saliu e ka hapur vetes, duke vështirësuar vetes detyrimin madhor që ka si kryeministër dhe si përfaqësues i shumicës për të garantuar procesin zgjedhor. Ne kemi thënë që shkryet herës që KQZ-ja kështu siç është një organizat partie, një institucion i shkatruar me një goditje që është një grusht i mirëfillt administrativ shtetit dhe nga ku ka lindur kjo organizat. Por, në asnjë mënyrë dhe për asnjë arsye ne nuk do merremi me këtë çështje në rast se para tjetër nuk do të merren me këtë çështje. Duan ta mbajnë ashtu le ta mbajnë, vetëm se përgjegjësinë për çdo shkelje që mund të cënojë procesin zgjedhor do ta mbajnë ata dhe vetëm ata, gjë që sigurisht nuk është ajo çka ne duam. Do të ishte shumë më mirë që procesi të menaxhohej bashkërisht, sigurisht me raportet e paracaktuara, por ta nuk e duam të. Ashtu sikundër edhe çështja e listave është një çështje që kur nuk mund të zgjidhej deri në fund siç duhet me këtë lloj qeverie dhe me këtë lloj kryeministri që e kanë anarkinë dhe rrëmujën në ADN-n e tyre, siç kanë bërë anarki dhe rrëmuj në gjithë territorin e Shqipërisë, siç kanë stimuluar anarki dhe rrëmuj në të gjithë sektorët e jetës shqiptare, kështu e kanë lënë në anarki dhe rrëmuj edhe gjithë bazën e dhënave të popullsisë, vendbanimet, vendvotimet e kështu me radhë. Por kjo ne nuk na shqetëson në masën që të rrezikoj fitoren tonë. Sigurisht na shqetëson në masën që është një tjetër dukuri që bën qartë Shqipërinë duket jo një vend evropian, por një pazar oriental. Edhe një pyetje. Vetëm një ditë më parë Vision Plus ka publikuar në fakt një sondazh ku shpall po kemi fituese koalicionin e Majt. A keni një koment në lidhje me këtë sondazh dhe a keni një koment për akuzat e bëra vetëm sot nga Alianca Kujezi se ky sondazh është paguar pra nga Partia Socialiste? Tani ju e jeni gazetarë Vision Plus dhe me siguri
mund të provoni se kush e ka paguar këtë sondazh, ndërkohë që akuzat vijnë nga një parti që u vetë diskreditua në mënyrë flagrante si një vegëlqore e pushtetit dhe nga një personazh që deri dje ju shit shqiptarëve si një alternativë par excellence, ndërkohë që sot meriton vetëm atë shprehjen me cilën në filmat për Italinë e Jugut përkufizoheshin një kategori të caktuar persona dhe krah. Sa i përket tre ligjeve, keni patur një qëndrim dhe ju ashtu si dhe zoti Meta për t'i votuar ato, ndërkohë që kemi patur dhe akuza nga majoranca se ju nuk doni t'i votoni tre ligjet. Mund kemi një votim të tyre brenda atyre ditëve që kanë mbetur nga shpërndarja e kësaj legjislature, apo bëhet fjalë për një votim të tyre në legjislaturën e ardhshme? Ne e kemi mbështetur me njëherë paketën e kompromisit që ka ofruar Lëvizja Socialiste për Integrim për t'i votuar me njëherë të tre ligje dhe tre ligje, dhe më dhënë dy ligje dhe ato rregullore, dhe për t'i dhënë mundësi t'i hapur rrugë fillimit zbatimit të tyre me legjislaturën e re, në mënyrë që implementimi i tyre të mos jetë një barbari verore me autor pushtetin e humbur që do duhet të përgatisë vetëm fazën e tranzicionit nga një qeveri tjetër. Pra jemi gati të votojmë. Është një paket kompromisi shumë e rëndësishme, e cila në fakt i vendos të gjithë aktorët politik përballë pasqyrës dhe i jep mundësinë popullit shqiptar të shikojë se kush në të vërtetë e ka merakun tek integrimi dhe kush do të bëj lodra të vogla politike me këto ligje nën petkun e integrimit, por në fakt në dëm të integrimit. Besoj kjo është e qartë, ne jemi gati në çdo moment, por nga pala tjetër nuk ka për të pasur ndonjëherë sa duhet vullnet për ta bërë të gjë, sepse atyre nuk i interesojnë as ta shoqërojë tre ligje, as integrimi, po vetëm pushteti, ndërkohë që pushteti po rrëshqet si toka në këmbë, është vërtet e vështirë të imagjinosh se mund të ndalojë një moment edhe të bëhen të arsyeshëm në funksion të integrimit dhe të interesit publikut. Them që, ka më pyetje? Që mos ta bëjmë shumë serioze është puna. Them që ta mbyllim me një happy end, është dita e Evropës, ta gëzojmë. Edhe poshtë fashizmi. Se në fakt është dita e fundit fashizmit dhe fillimit një epoke të re. Gjo. Bëjnë me një gjuhë, flazi Klosën e gjithë flasë në dhe tjeret. Kloso, keni dhe blendi Klosin tu. E të gjohë se ka të reguar një të bukur, një personazh, po nuk të e përmend emri, po është histori reale. Vjen në vitin 1991 për të hapur një organizat të shoqërisë civile. Edhe shkon në hotel Dajti, s'kishte as drita as gjë, futet në dhomë. Edhe bie telefoni dhe i thot ajo recepcionit, po ju pret doktori. I thot
kjo e keni gabim dhe s'kam kërku doktor dhe mbyllë, se nuk e tinte se kush është doktor. Ai bi prap telefonit thot zotri, thot doktori po ju pret se keni takim. O zonjë thot nuk kam lënë takim me doktor, thot shif se mos keni një numër tjetër. Hera e tretë, tragi thot po të kaloj edhe kalon dikë thot më fali thot erdha vi nga Partia Demokratike dhe po ju pret doktor Berisha. Tha. Okej, zbriti poshtë e marrim me motor. Edhe shkon atje, aty ersir, edhe ishte një kështu me kandil, si ato, si quhen, ja? Edhe në përshkall, tak. Edhe dëgjojta një zë nga brenda dhe qeve, që përtiste. Edhe hap derën, ky dhe i thot, erdhi filani. Tha let vi. Edhe futem brenda unë, kur mbie një dritë përballë, kështu ishte një elektrik dorë, bie një dritë përballë. Mirë mbrapa, i thot, mirë se erdhët, edhe trak e kthen vetes. Unë jam doktor Berisha, i thot. Si u thuat, trakshëm. Mirë se ju gjeta, dhe i thot, këtu kemi dhe zotin Selami, tak. Këtu kemi dhe zotin Klosi, vërdon. Klosi kanë derin që t'jetë lejë pjora. Derin e kam që sa u futëm Durrës tani, dhe tani jemi në territorin e qarku me cilën fillon fushata. Po që ka interesante kur e bën këtë rrugë me autobus, shikon që se sa të mbushura janë kanalet me pjera. Ishte impresioni i parë nga kjo rrugë. Edhe se si janë kanalet që gjitha asnjë është kanali me Kullusë dhe Vatic, janë mbushur me pjera. Një detyrë e rëndësishme kjo e kryeministrit parë të rilindjes. Për sa i përket Durrësit është një qark i madh, është një qark që realisht pak njihet nga jashtë, sepse është i bërë nga e pari komplet. Në qytetin e Durrësit nuk ka më histori të vjetër. Njerëzit kanë ndryshuar aq shumë, ka aq shumë njerëz të ardhur, edhe është i gjithë qarku mund të jetë qarku më vital në Shqipëri, sepse në shumicë njerëzit aty kanë ardhur për një jetë më të mirë dhe të gjithë përpiqen për një jetë më të mirë. Çfarë pse ju zgjodhi Rama për të kryesuar listën e Durrësit? Se mendoni që ka tjetër? Është komplet në tendencën e të Vëklanit që të bëjë këtë pyetje. Foto Vëklanit? Mezi po rregulloj. Si të kërkoj, unë jam realisht me fat që vazhdoj ta jem pjesë qarkut, ta përvojësoj qarkun e Durrësit edhe në parlamentin e ri që do të dalë nga zgjedhja 23 qershor, por më shumë me fat, edhe këtu janë që kanë një grup mbështetësh që më pres na shoqërojnë. Më shumë me fat jam që do ta përvojësoj këtë qark edhe kur Partia Socialiste të jetë në pushtet, dhe të kemi mundësi që shumë gjëra që kemi kritikuar nga qeverisja abuzive në qarkun e Durrësit, të kemi mundësi të riparojmë dhe të rregullojmë një raport më të drejtë me interesat e qytetarëve dhe një raport më të drejtë me interesat e biznesmenëve që realisht duan të investojnë këtë qark dhe kanë gjetur dyert mbyllura nga do. Si e pa case. Case në goca aty. Jeve pa case. Fori që case se jetë Qa të them, ishte një udhëtim shumë i bukur, sidomos kjo konferenca dhe kjo risa ishte shumë e bukur. Shpresoj që me rilindje keni sa më shumë rrezik aq të bukura si kjo. Këto kemë fund rrezik, mendoj. Apo ja? E dojë qik brava. Është un amico. Teknologji. Teknologjia është e mirë, po unë si më i vjetri në skuadrën e Durrësit kujtoj diçka të kaluar. Jam vërtet krenar që bëj pjesë në skuadrën e rilindjes së Durrësit, sepse qarku ynë gjendet në hapësirën e Trekëndshit midis tre monumente të simbolikës më të shquar për Shqipërinë. Skënderbeu në Krujë si simbol i qendresës historike, Muj Ulqinaku në Durrës si simbol i sakrificës sublime për lirinë, dhe Nën Tereza në Rina si simbol i dashurisë për njeriun e thjeshtë. Dhe besoj se këto simbole janë gjithmonë të reja. Ndërkohë, ekipi i skuadrës tonë të Durrësit shkon me një synim të qartë për të përmbysur rezultatin në qarkun e Durrësit në favor të Partisë Socialiste, në favor të demokracisë dhe në favor të fitores plebiscitare me kryeministër Edi Rama.